ishim për sot, por do të i rikthehemi ndoshta edhe më vonë këtyre lajmeve, sepse tani ne kemi të ftuarin e parë për ditën e sotme, dhe me që na vjen pranvera, jo nëse pranvera ka ardhur, që është bërë dhe me këtë ngjyrat kështu të pranverës. Pranvera është gjithmonë këtu, por do të flasim fakt për alergjitë, për këto shqetësime që i ka pranvera, ose në përgjithësi edhe për... Sepse unë kështu e mezi e pres pranverën me ardhë, se e du shumë si stin, definitivisht. Mos më thash edhe ti alergjike nga... Po jo, nuk kam alergji, po dja që persona që kanë alergji e presin me mërzi shumë stinën e pranverës. Sepse është ajo puna e polenit, e tjerë, por jo vetëm për këtë alergjit e stinës, por do të flasim në përgjithësi me të ftuarin e ditës së sotme, që është Çominkëm. Ta mirë presim si që duhet. E kemi alergologun dhe imunologun Duga Gjen Zogaj. Përshëndetje, mirë se erdhët, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Për vetë të ma që ka I ke marrë më të mira, okej, shumë mirë. Kjo ka rëndësi të ndihesh rehat. Mirë mëngjes dhe mirë se erdhe. Mirë se erdhët, mirë mëngjesi. Është kënaqësi t'ju kemi këtu. Si e keni nisur mëngjesin një? Po, si zakonisht, unë zgjohem zakonisht herët, kështu që kjo ora 7:30 është... Nuk e keni problem. Okej, kështu që jemi rahat edhe me këtë pjesë. Tani, ne do flasim pak për këtë punën e alergjive, sepse po na afron edhe stina e pranverës të dielën, në mos gabojmë është. Çfarë duhet kemi në parasysh? Duhet kemi ndonjë kështu mas preventive më herët, apo gjatë kohës? Sidomos ata që kanë alergji, edhe që zakonisht shfaqet më shumë të Si që tha dhe kolegja juj, shumë njerëz stinën e bukur të pranverës e presin jo bashkë me dëshirë, sepse për dikend është shumë e mërzitshme. Unë kisha shfrytzuar rastin, pasi që është hera parë që po vite ju në emision, të potencoj faktin që alergologjia, si lami mjekësor, është relativisht e re. Do thotë, smundjet alergjike që tani gravidojnë te alergologjia, më herët janë trajtuar tek patologji tjera, tek specialitetet tjera, dhe duhet thënë që alergologjia në përgjithësi përmban një diversitet apo një leramani shumë të madhe të smundjeve. Ne sot normalisht do të flasim më tepër për polene, sepse po futemi në sezonën e pranverës, ku, siç thamë pak më herët, kjo sezon është e mërzitshme për dikend, për ata që kanë alergji, por alergologjia është më tepër se kaq. Po, patjetër do ta shqillojmë atë edhe gjatë bisedës për të marrë vesh edhe shqetësime tjera që mund të vinë nga alergjit ose lloje të ndryshme të alergjisë. Po, ndalemi këtu, te kjo pjesa e pranverës fillimisht. Alergjia në polen është një smundje e zakonshme, të themi. Në fillim kisha me thonë që simptomet e smundjes janë shumë të thjeshta, shumë identike me ftofjen e thjesht, dhe jo vetëm në Kosovë, por gjithku në botë, mjekët në fillim mashtrohen në thojza, duke pretenduar që kemi të bëjmë me një ftofje apo me një grip të thjesht, sepse edhe simptomet janë të tilla. Do thotë, simptomet fillestare janë me të shtima, me të kruarje hundësh, me bllokim apo rrjedhje hundësh, të shoqëruara shumë shpesh edhe me skuqje, kruarje apo lëtim të syve, pra rinokonjuktivit apo vetëm rinit, dhe që faktikisht kudo që të shkojnë, siç thash, jo vetëm Kosovë, po gjithka në botë, mjekët fillimisht mashtrohen, por kjo nuk është do të thotë ftofje e vërtet, dhe rreziku që me kalimin e kohës kjo smundje na shndrohet një smundje pak më të rëndë, më të keqe, që është astma. Bile shoqata të ndryshme evropiane, duke përfshirë edhe ata kryesorën që është Shoqata Evropiane e Alergologjisë dhe Imunologjisë Klinike, kanë bërë studime të ndryshme
dhe që rezultati ka qenë i njëjtë, pra që një numër shumë i madh i atyre të cilët kanë alergji të rrugëve të frymarrjes, përfshirë aty edhe polenet, përfundojnë me probleme serioze me frymmarrje, pra me frymëzanie. Kjo është shkalla më e lartë edhe rrezikshmëria më e lartë që mund të ndodhë nga ajo, do thotë, është ne i themi një dekurs, nëse e themi ma thjesht, ma popullor, që është një ecuri e smundjes prej rrugëve të sipërme në drejtim të rrugëve të poshtme të frymmarrjes, prandaj të gjithë pacientëve ne gjithmonë ju sugjerojmë që të kenë kujdes sepse fundi është mjaft i rrezikshëm. A ka masa që mundemi mi ndërmarr tash më herët para se me ardhë veç koha e polenit që me pas më ndej më të lehtë kalimin e alergjisë? Po pikës pari une janë disa masa, po në pikës pari kisha potencuar dhe faktin që alergjia, si alergji në polen, i kemi disa sezone të ndryshme. Është sezoni madhor alergjik, të cilin sigurisht e dini edhe ju, pranvera, por kemi sezonën e hershme, do më thonë prej shkurtit, fillon disa dryte gjatë, prej filluar nga lejthia, të lëshojnë polenet e vete, dhe kë quhet sezoni i hershëm i polenit, dhe kemi sezonin e vonshëm të polenit, që është fundi i verës, fillimi i vjeshtës që janë shkurët, apo kaçubat. Pra, si shpeshini, është një kohë shumë e gjatë paraqitjes së poleneve dhe ndodhë që dikush prej pacientëve të ketë alergji në të gjithë këta polene. Do thotë, edhe dryte e gjatë, edhe barishtet, edhe drithnajat, edhe dryte e gjatë, kështu që është mjaft problematike. Nëse tani më pyetët lidhje me masat preventive, nuk kemi çka të bëjmë para se me ardhë sezoni. Por, nëse dëshirojmë që një smundje e tillë, e cila duket shumë e thjeshtë, po që fundin e ka të rrezikshëm, nëse dëshirojmë ta menaxhojmë në mënyrë bashkëkohore, ashtu siç edhe janë udhëzimet e institucioneve më të larta alergologjike evropiane dhe botërore, atëherë duhet ndërmarr jo vetëm masa preventive, po është një luftë, si të themi, në 4 drejtime apo 4 fronte të ndryshme për të arritur suksesin maksimal. Pikës pari është edukimi i pacientëve në lidhje me natyrën e smundjes, sepse tham pak më herët, shumë prej tyre nuk e dinë që kanë alergji dhe nuk e dinë që është smundje ekskluzivisht trashëguese, është gjenetike. Është gjenetike. Gjenetike. Në dy janë masat preventive, ajo që pyeti pranvera, do thotë gjithmonë në sezon të pranverës, ata që kanë alergji duhet të ndërmarrin disa masa preventive, po gjatë sezonit, që jo më herët, se s'kemi çka me u përgatit më herët. Pra, preferohet që gjatë orarit ditor, prej orës 12 deri nga ora 4-5 pas dite, mundësisht pacientët të dalin sa më pak jashtë, sepse kur është nxehtë, ato polenet çohen në ajër dhe vinë në kontakt më lehtë me hundë, me sy. Sidomos edhe nëse ka erë, nëse zgaboj, i përhap edhe më shpejt. Ajo përhap pastaj e bardh më shpejt, por temperatura i ngrit ato në lartësi të duhur sa për të qenë në kontakt me hundë, sy dhe fytyrë të pacientit. Rrobat e pacientëve duhet të terren, të thahen brenda shtëpisë, jo jashtë. Dritarja dhomës, ku flan pacienti, duhet të qëndron e mbyllur gjatë tërë ditës, vetëm herët në mëngjes apo në mbrëmje vonë duhet hapur për aerosje. Përndryshe, duke qëndruar dritarja mbyllur e parandalojna futjen e poleneve aty ku flan pacienti. Dhe e fundit, nga masat preventive, çdo mbrëmje, pasi që pacienti të ketë përfunduar aktivitetet ditore, duhet të largojë rrobat që ka pas vesh gjatë ditës, të bëjë një tush dhe të vesh rrobat të pastërta, jo për higjienë, jo për zbukurim, po për të larguar polenet që gjatë ditës janë kapur në fytyrë dhe në flok. Rruga tretë, apo fronti tretë, se s'po ju lo me fol, po... Jo, s'ka problem. është terapia simptomatike, dhe ne gjithmonë i themi terapi simptomatike për faktin që do të japim terapi konform simptomeve që i kanë pacientët. Pra, nuk mundemi të japim terapi të njëjtë pacientëve me simptomet ndryshme, sepse thamë në fillim, kjo fillon sikur një flamë, vazhdo me kollitje, me ftofje dhe me asëm, dhe këto janë të gjitha nivelet ndryshme të një smundjeje. Prandaj edhe mjekimi do të jetë i ndryshëm. Zakonisht fillon konsiston në dhënien e një tablete, një sprej të hundës, dhe pastaj me ashpërsimin apo me egërsimin e simptomeve shtojmë dhe terapinë. Dhe e katërta është një lloj vakcinimi, siç është tash që po presim me ngulm vaksinën për COVID-19, e s'pe fatmirësisht për polene ekzistojnë. Besoj ta kemi shpejt. Për polene ekzistojnë shumë
që shumë kohë, do thotë është një vakcinë që faktikisht shënohet si vakcinë parasezonale, pra dhënia e saj bëhet para futjes në sezon të polenit dhe në atë mënyrë krijojmë një mekanizëm mbrojtës për mos të lejuar kalimin e asaj smundje shumë të lehtë që thamë rinitit në një smundje shumë të rrezikshme në asëm. E përmendet që është trashëguese, po a mundet mu largu kjo smundje me kalimin e kohës, apo është e përhershme? Për vetë faktin që është trashëguese, është gjenetike, ajo do të qëndron gjithmonë tek pacienti, por me këto që i thamë ne, duke përfshirë vakcinimin, faktikisht ne do të krijojmë mekanizëm mbrojtës tek pacienti dhe nuk do të lejohet kalimin në rrugët e poshtme, pra ne e bëjmë një lloj preventive që pacienti mos të ketë asëm. Do thotë lufta jonë është në atë drejtim. A ka shumë pacientë që kanë këtë lloj alergjie këtu në Kosovë, në bazë edhe të punës tuaj, kuptohet? Po, normalisht që ka, është përqindje shumë e madhe, jo në Kosovë, po dhe në tërë botën, bile bilion, besoj që edhe sot, disa prej shikusve t'ju i kanë me zbulu që kanë alergji, sepse thamë, shumica mashtrohen me idenë që kanë ndë një ftofje të thjesht. Edhe koha këto ditë nuk është se ka qenë në më të mirën e vetë, ka qenë mbrojtur e kështu borde. Ky dyshimi që jo po ka qenë koha ftohtë, ndoshta s'është alergji, po ftohje. Po, është vërtet, do më thonë, se kjo kemi, do më thonë, overlap, mbi vendosje të simptomeve dhe nuk e dim se a kemi të bëjmë me një ftofje që këto ditë me të vërtet është moti shumë i ligë, apo polene, po dine që deri para disa dite kur nuk u bë shumë ftoft, ka pas prezencë të poleneve të dritëve gjatë. Do të thonë, shumë herët lejthia, nëse e shohim është një kalendar i polenik, i cili tregon se gjatë cilëve muaj, cilët bim, cilë druj, lëshojnë polenet, lejthia fillon në viset e larta veriore në Gjermani, fillon qysh në 10 janar të lëshon lullet e veta, ndërsa tek ne nga shkurti veç fillon. Pra, sikur mos t'ishte ky moti i ftohtë të ditë, unë besoj që numri i pacientëve do të ishte shumë i madh për shkak të prezencës të poleneve të drujve të gjatë. E kuptoj. Më thënë, numri është i madh i pacientëve dhe vinë për trajtim, apo nuk kanë informacionin e duhur për ta? Normalisht, edhe ne shqiptarët e Kosovës nuk dallojmë shumë prej botës, i dim simptomet, unë thash që është një smundje mashtruese, po kjo nuk gjatë tërë jetën, njerëzit për një sezon, 2 sezona mund të gabojnë, por normalisht ata lajmërohen. Në momentin kur lajmërohen, gjëja e parë që duhet bërë, nëse pacientët nuk kanë përdorur ndonjë terapi antialergjike, është bërja e testit. Tani, kur flasim për testet alergjike, t'ju tregojmë pacientëve që i kemi 2 mënyra të lehta të shpejta për përcaktimin e alergjive. Mënyra e parë është përcaktimi i alergjisë me mënyrën prik, apo alergjia përcaktimi me lëkurë, ku vendosen disa alergjen në lëkurë, bëhet shpimi i tyre, pritet 15 deri në 30 minuta dhe shohim reagimin. Ky është një, të themi, metoda më e lehtë, më standarde dhe më reale për përcaktimin e alergjive. Por, në disa raste, kur fëmijët janë shumë të vegjël, në moshën 3 vjeçare, kur pacienti është i vjetër mbi moshën 60 vjeçare, apo nëse pacienti është non-stop me terapi, atëherë antialergjike, atëherë ne e kemi edhe metodën tjetër që është përcaktimi i alergjive nëpërmjet gjakut me serum dhe që quhet IgE specifike. Do thotë, gjëja e parë është përcaktimi i shkaktarit të alergjive. Dhe pastaj normalisht vazhdon edhe trajnimi. Pastaj vazhdojnë këto muhabetet që i thamë, spjegimi natyrës smundjes, përcaktimi i alergjisë në bazë të simptomeve. Edhe shmangja disa vendeve ose orareve ku... Orari, vendet jo, po orari zakonisht duhet më shmang orari sistem. Deri në 4. Dhe në 4-5 A ka alergji të tjera përveç alergjisë së polenit që shfaqen gjatë këtij sezoni? Po gjatë këtij sezoni ka alergji ndryshme, po gjatë këtij sezoni ka rrezik për ata që kanë alergji në pickim të insekteve, në himenoptere, si që themi ne. Kjo është akoma më rrezikshme pastaj. Ndodh të jetë shumë e rrezikshme, sepse bleta, grajza, anza, cilët do të qoftë prej insekteve, në dukje janë shumë të vegjël, por të ata që kanë probleme alergjike, mund të çojnë deri në vdekje, pra deri në shok anafilaktik, kështu që normalisht që duhet ata pacientë që kanë rrezik, s'pari duhet të bëjnë testimin dhe duhet gjithashtu edhe ata të marrin medikamente afër vetes.
por nuk ekzistojnë vetëm këto alergji sezonale, nuk duhet haruar Në përgjithësi alergjit edhe- nga ushqimi, alergjit medikamentoze dhe alergjit nga kontakti me substancat e ndryshme kimike. Tani, atë sharojmë edhe njërës nga ajo çfarë kemi dëgjuar. Ka njërës që janë alergjik ndaj diellit, ndaj ujit, që është më e keqja, do me thënë nuk di si ja bëjnë këto njerëz, ndaj detergjentëve, a ka kështu raste, ja keni Ka parë? raste, dhe thot, përcaktimi i këtyre alergjive bëhet në format ndryshme, sa për diellin dhe thot, ekzistojnë disa makineri theme që imitojnë rrezet ultravioletit, teknik nuk ekzistojnë, por ata që kanë alergji të dielli është shumë evidente, do të thotë zakonisht kanë alergji në pjesët cilat janë të ekspozuara në diell dhe për këto raste nuk kemi ndonjë lloj vakcine si që kemi për pluhun apo për polen, por në këto raste zakonisht preferohet largimi i ekspozimit ndaj diellit kur është piku i temperaturës ditore. Pacientët duhet të veshin zakonisht ndonjë këmishë të hollë, po e cila i ambulon kriht, një shesher, një kapel, dhe normal përdoren edhe terapi që janë zakonshme për këtë punë, janë tablet kortikosteroid, antihistaminik, dhe duhet përdorë edhe krema me faktor për ruajtje nga dielli, që është me faktor 50. Me thëmë, vetëm trajtimet bëjmë punktu se dielli shumë i shmangësh. Jo, ndërsa përsa i përket kontaktit me ato detergjente, si sa shju, është një mënyrë tjetër e përcaktimit alergjive, quhet patch testi, vendosën disa alergjen në shpinë dhe zakonisht ato priten jo si që tam ato testet kutane që kryen brenda 30 minutave, kjo pritet së paku 2 ditë deri në 3 ditë të shohim reagimin, pra vendosën në shpinë, së bashku me leukoplast, pastaj largohet leukoplasti dhe shohim reagimet. Janë disa substanca të ndryshme kimike të cilat japin reakcionet ndryshme. Zakonisht të gjitha ato gjërat cilat na i kemi në përdorim të përditshëm, sapunat, shamponat, detergjentat, aftershave, sprejat, parfumet, ngjyrat e teshave, ngjyrat e flokëve, janë substanca kimike dhe me këtë mënyrë ne e përcaktojmë se cila është prezente, për cila është alergjia dhe nëse e gjejmë, atëherë i preferohet, i sugjerohet pacientëve që në të ardhmen produktet kimike, kozmetike të jenë minus substancës ndaj të cilës janë alergjike. Sa për shembull, te femrat, zakonisht është një alergji shumë e shpesht nikli. Nikli është një substancë e cila gjendet shumë shpesht te bijuterit dhe te elemente tjera aksesorjet apo përcjellëse të veshjes dhe ndodh shumë femra me vendosjen e bijuterive kanë një reagim shumë të madh. E kuptoj. Jemi në një kohë pandemie, po përballemi edhe me virusin Covid po ashtu. A e bën ky edhe më të vështirë këtë procesin e alergjisë, e cila paraqitet sidomos gjatë këtij sezoni? Jo, nuk ka të bëj. Simptomet janë identike, po ta shumë mësuam, do me thonë, për ta bërë deri diku dallimin e simptomeve. Është diskutuar pak më herët në lidhje me marrjen e vaksinës COVID-19 për pacientët që kanë alergji. Ata që kanë alergji për të cilat ne diskutuam tani, nuk kanë ndonjë rrezik për marrjen e vaksinës, por është një substancë kimike që ka shkurtesën PEG, edhe e cila është alergji shumë e rrallë dhe është vërtetuar që ata që kanë këtë lloj alergjie mund të kenë reagim ndaj vaksinës, por kjo është tepër rrallë. Shumë rrallë. Tani teksa po flet doktor, mua më kujtohen çfarë alergjish mund të kem, edhe sa teste duhet i bëj, kështu që urgjentisht një kontroll për të parë nëse jemi alergjik ose jo. Ajo çfarë doja të pyesja unë, sa vite u bën që merreni me këtë punë? Më tepër se 20. Më tepër se 20. Cila është alergjia më e pazakontë që ndoshta ti ke trajtuar ose ke dëgjuar, që nuk, domethënë nuk ja kemi idenë që ekziston, po ja që ekziston. Si kjo puna e diellit për shembull. Po me tregu drejtën, nuk ka diçka të pazakonshme sepse tash na u kanë bërë gjitha llojet e alergjive janë të zakonshme. Janë normale. Po mund të themi që kemi raste shumë të thjeshta, por edhe raste shumë të komplikuara, sepse te smundjet alergjike hynë edhe disa smundje autoimune, pra që nuk ju dihet shkaktari dhe
këto ndonjëherë janë më të vështira për të trajtuar. E kuptoj. Kështu që janë gjitha, do me thënë, pjesë tashmë, nuk është se do habiteshim në qoftë se del diçka ose ndëgjojmë diçka. Mënyra më mirë është për t'i trajtuar këta. Mënyra më e mirë është për të lajmëruar te mjeku, sa herë që keni simptome. Çfarë këshilla Mos ti në vlerësojmë, se ne shqiptarët e kemi zakon nga njëherë me në vlerësu simptomat që i kemi. Po, por s'kemi që të bëjmë, nuk është puna veç të shqiptarë, përgjithsisht çdo njeri edhe i ndonjë regioni tjetër nuk ka dëshirë të beson që ka ndonjë smundje, jo vetëm alergji, po edhe për sa i përket smundjeve tjera, njerëzit janë pak neglizhent edhe shtyjnë, pak e prolongojnë, nuk jemi sikur ndoshta vendet skandinave që bëjmë edhe vizita rutinore tek mjekët, por besoj që do të ndrohet edhe ky mentalitet. Presëm shumë në fakt, a duhen të bëhen kontrollet vazhdueshme, si për shembull që është ai kontrolli i përgjithshëm një herë në vit ose çdo 6 muaj që sugjerohet? Jo, do thotë për ata që nuk kanë ndonjë simptom të alergjisë, nuk kanë pse me u lajmëru te mjeku. Normalisht me lajmërimin e simptomeve, ato siç tham ne, fillim apo ndonjë shenjë në lëkurë, është normale që të lajmërohen te mjeku. Po përderisa nuk kanë asnjë nga këto, s'ka nevojë me mund të jenë rahat. S'ka nevojë. Çfarë këshilla tjera do ju japim gjithë atyre që na ndjekin në këtë momente? Po këshilla kryesore për të gjithë pacientët është që jo vetëm të alergjisë, po që të vizitojnë mjekun me kohë, mos t'i vonojnë. Këshilla për ata që kanë alergji është që nëse kanë pas ndonjë eksperiencë në lidhje me këto që tham ne, me ftofjet të shpeshta, me rufat shpeshta, me bronkitet shpeshta, gjithmonë duhet parë dyshimin se a është apo s'është alergji. Po dhe sikur s'është alergji, metoda bërjes testit është një punë shumë e lehtë, shumë e shpejtë, që përfundon shumë shpejt dhe edhe po nuk doli alergjik, bile e largojmë me rakun se a ka ndonjë mundësi që një ftofje e shpesh, sidomos te fëmijët e vegjël, të jetë me natyrë apo me bazë alergjike apo jo. Ekzistojnë disa fëmijë që kanë ftofje shumë të shpeshta, themi çdo 2-3 javë, çdo 1 muaj e gjys, dhe nuk është normale, nuk është e natyrshme të jenë ftofje të vërteta. Prandaj në ato raste i sugjerojnë prindve, nënave që të kanë idenë e ndonjë alergjie të mundshme. E kuptoj. Për fund edhe një pyetje thjesht ta di, a janë gjitha alergjitë trashëguese apo ndonjëherë mund të kesh edhe alergji të cilat shfaqet në përgjithësi? Tendenca për shfaqjet e alergjisë është gjenetike. Pastaj, se çka trashëgon, çfarë lloj alergjie del është diçka tjetër. Por zakonisht kjo tendenca për shfaqjen e alergjive shënohet si një atopi. Pra, këta pacientat janë pacienta atopik, që është një predispozitë gjenetike për të shfaqur alergji, por nëse nëna ka alergji në pluhur të shtëpisë ta zëm, fëmia e trashëgon tendencën e alergjisë, po që mund të ketë alergji në polene, po që zakonisht është trashëguese. E kuptem. Doktor, falenderojmë shumë për gjithë këto sqarime dhe këshillat që na dhe sot. Shumë faleminderit që ishim me ne. Faleminderit edhe juve për ftesën. Ne ishim rahat me ju shumë, po besoj do kemi dhe herë tjera. Faleminderit. Për kështu halle shëndetësie. Jo sa po keni filluar, kështu që patjetër. Edhe një herë shumë faleminderit, ndërkohë që ne tani do të kalojmë te kurioziteti.